Pusho moj ti, o. Pusho ti moj torrollake. Ë, Po dhe, pusho ma tire. A pusho aty. Mbylle. Të mora lojën. Like, like, Të like. shko po trondis. E pe qa shpreh tha Ta profesor. ka profesori re. Pusho moj. Mos i jep zeti mua bitit, o ti o shatar, o Qela. shatar. E do qetë sheros për do të qet me gësher dilesh ty, unë se E Qa zot. ke me mua, mo i foli Silvi profesor, se na çmendë ti. Po pse i jep du mua betit ti po lere tani do të zihen di njerëzit? A dritare mos e pi duaze dhe ja more frymën në shtëpi se ke shtëpi në luks. O caro, o caro, kam hap një Qa, edhe italisht nuk di kjo, la, la, O caro mio, E o thot- tani, o yje. Bruto fare, më duket sikur U, më qa i tha? Është italisht, ma, është italisht. Carissimo. Ka italisht valla, le mona O yje, për dy, për Po, dy. ju faleminderit Dy, po shumë. lemi E, mos e thuaj më kështu ti mos e na ka na fut. O durës ka O tunare. yje, po është italisht. U e pas kanë kapur Po me. na thuaj më kështu, e ke thënë një fjalë italisht i vetëm grop atë ti. Te gif për dy çuna dhe goca, shty. O yje, për dy, për dy. Gjan keq valla, nuk e Për thua dy, me për theks. dy, o Me yje. ëmbëlsi, e thua karo, kot. Qa mo? U miro fiks ta tha valla. Atë mendim ka. O yje, për dy, për dy. Teta. Është i dashur në italisht, o shok. Tash I dashur në Po italisht. kozi, ke vajtur me kështu me live hapure? Nuk është llave turpi për zotin. Nuk është turp Klevis. Caro i thon i dashur, Po ku carissimo. thotë, o qa i the Më thotë? shumë i dashur, është italisht o vlla, caro dhe carissimo. U, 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 u. Jo se kemi të Fredi. matre, jore, kur i thoj carissimo. Di, që unë me lot me këta. Mo o qa yje. është, unë ti po më thuaj italisht, Dashur. italisht. Caro mio, thoni caro dashur, mio Ky Klevis. tjetri ja bën hyç ata këto. Caro, Ure, i pa thoni i ta, zi po pra, flas, caro pa, mio ja, qa Klevis. Po ti s'ma shpjegove mua. Po ta kemi Ti ta ke- kemi Like, like, milionerë, like, vlla, Caro like, carissimo. like, like. Qa do me thënë shqipojnë, se I di. dashur. Se më hoqe piçkën e mendjes. O, po, po. Në dhe mua ma tha ty ty ku piçke mendjes, ë? Është Po i pra, ti ku dashur. piçke mendjes? Po do të thotë i dashur e mos O, e e me ben përfundim. muhabetin pjeshka, kështu. E kam fjalën Ona- mirë për leng Levis, pjeshke. atëherë. O, si shpreh, na mo, falni, zonja. Është me që ne i themi ciao Gala, caro. gjani, Jo, jemi s'kemi punë me shurduar ty, që po, bërë Ore Ciao, kozi, caro. po do Ju ikë engërt po e motja të ngacmova. Kolegja ime ka 30 Ikën e po e nga keni ngacmoj, dalë, kupton, dalë që po me i të bash, Unë unë- di italisht, kam Ka qenë ai kërkuar italisht. Kozaku si Po ta dole shpjegoj ikën unë ai. pra. Ciao Po e, caro, o ciao Silvi. carissimo. Po Silvi, po deshet mos i thoni me kështu Giancarlo që ai tha se tani Giancarlo. Intriganti është ky sa i. mos i thoni me tani çai ça muhabeti bën Po se intriga djali intrigante. viçi, Pse fut Suze. intriga? Për këtë betojmë këtë e kam Klevis. bërë theme, kur i tha dhe Gala dhe ti, për këtë betojmë. O Klevis, ngjo këtu. Kam parë. Nuk Eli. shkruhet, nuk shkruhet me K, shkruhet me C. Me C. Caro. Shatarja, po dale mo gjoni e këtë moj dale mo. Çka ke ti? Caro dhe lexohet Caro. Caro Klevis. Po kemi Are boll çak. Shkruhet Caro dhe lexohet Caro Klevis. Mirë, ka Bravo. mundësi. Moj vetëm Nuk e të llap okej, të italisht. bez, të bezdis kjo, po jam mësur më vlla se unë atje kam jetuar. Ti që ke keq da mua, unë pak s'di fare italisht, fare. i, ti, ti, ti. Po ti të llap je thua bie super keq. Nuk se unë e ma kam mos fajin qesh, tash se djali. do të thotë ashtu Po mira Caro, Gala po dhe për ti tani, shembull. ai e Po, di që zotri, po ti pse futesh ja me thoj një- këtu publik. Gjo, futesh me një italian ti, direkt sa tap live-in italiani thot Ciao caro, ma come stai? Më thot Si mua, je? Më era gjuajtën Po, dy mat. ty e. S'ka thënë ai italian mo, ciao caro. Ka thënë ai, po se ke kuptu ti. Dy mat. Po unë i them ciao qifsha miu. Jo me jo, çara tani e burri. Po jo me Po, çfarë po, Klevis, po, ajo karo po, jo, po re, thotë. Klevis. Miu po shaj, po shaj atë miu, miu. O Klevis, Ore, Klevis. dëgjoj mara. Ajo thjesht karo po të thotë o burr, ti ça keq bësh, kaq agresiv. Ore Elena tani. Profe, Mirë, hajde, hajde, profe. okej, ikëm, mos e zgjasëm, Carissimo shiko. profe. Shakaja bet një herë thaj, po bet dy herë tha Aspeta. s'ka lezet. Vazhdojmë, hajde. Kjo do bëhet meme nesër. Po, okej. Nesër kjo do bëhet, nesër do mësosh greqisht. Ti Po që jam, mos jam në kursun? Do po do të bësh. thoj, nesër do do të vesh në përshëndesi kurs. Gala prap. Tani ti do mësosh nesër çfarë do të thotë. Hajde, hajde. Ç'vende ti e po? Ti do mësosh, Mërzitet. ti do mësosh çfarë do të thotë burr trim. Ai e burr trim o vlla. Unë do ta Burr them zotri. çfarë do të Po, po. thotë në greqisht. E me Po, po. ti, palikari, thon me palikari. Qa do je? Qa do me thënë greqisht jasës paliskaris? Palikari do të thotë Bye, burr bye, trim. mirë pafshim. Qa do me thënë greqisht? Se nuk e di Burr trim. qa do me thënë, po thjesht po e them. Palikari Klevisi. Të O, bun prof. para Mavri. O profe, Njëra të përfundimisht thotë je shumë Karo intrigant. Klevis, Përfundimisht je shumë Palikari intrigant. Klevis, të bun mace. para zoti Çela. o dritë. Nuk e di Tani- valla se si nuk e di po, i fort dole o Çela. Ja, këto i kemi shoqe, po këta janë vajzat mira. Jo, jo, nuk e vend diskutim. o. Ue, ikën të gjithë shuna, ikën të dyja. Po ajo të tha, e, njëra tha Karo Klevis, tjetra tha Pali Kari Klevis e ikën, e kupton ti me skemë. Jo, jo, s'than ashtu, po lese s'me atë kuptim tani. Fillove ti tani, lena re, do të themi të lodhur kam. Në rregull Karo Klevisi. Ah, se kurej syze ti çaj ti. Në rregull e vllai, në rregull. I nxora jashtë pa do të prisha lojën, më fal. Mm. Më fal. E me mirë. E me ti si e në mirë, rregull. thotë, e më fal me. Ua. Po ti ç'ta tregon kembën e ika manet kam vllare. Po të bënit me me ju me palikarin e re, ti. Hajde çik këtu ti më, o, ti më. Hajde çik këtu. Fshatare Hajde nuk po është na ika këtej. ashtu pa thënë një natë. Po komenton këtej. Tani do Hajde, losni ju çfarë do ti, bëni, ti, se po ma ike. dërgon live Ne do lozim. Po do Ja, lozim. ike tani ti, Do ha? vazhdoni të iki, unë të dal. Po, po. Vazhdoni. Ik, ik. Respekte. Ciao ciao. Bye bye. Ma, Ciao caro, tutto a posto? Tutto a posto caro? Po, karo, më duket sikur i bien, sikur je si. No, po pse Ka merr po rroçka, ka parasysh. po se merr Ai, bukur që që ke Ngeli hëna, profesori djali, profesor. Profesor, ku je profesor? O Klevis. Caro mio, profesor do me për shkollima, ka thonë, vetë. do me thonë i bukuri im. Caro mio. Edhe me mimik djali dhe me She, fshkëllim, she, edhe me she, përsjeshje në she, sfond. she, she. E përforcoi djali. Karo Klevisi. U Klevis, Po pra Caro Klevisi do me thonë i bukur. u Klevis. Edhe i bukur, e. Kari Po di çfarë më bëgë Fabio Lala, po ti më streson keq mua vëlla. O bo bo, më bëj e, më bëj di kafe, di di. Ku pas e shumë u Klevis. Di di kafe. Sa i shumë tut pas. Për zoti Çela, si e kalove në xhirime një herë? U lodhëm aty Fabio me dërmon vëlla. A ishte kush e kush ishin? Isha unë, Goni, Loni, Genci, Lenci, Frenci, Vladi, Shëlzeni, Agroni. Nuk tregon kjo valla, o Klevis. Gjë A ishe ai Po o çfarë do Klevis? them punë vëlla se se Nuk them. tregon, o Fabio. S'më nuk tregon. lejohet apo nuk. Tani, Po mos e ja di se fola Karo unë me ta. Klevisi. A ishte Do a ishte bëhemi miri. 2 me 2, do bëhesh me mua, do bëhesh me Fabion, do bëhesh me Nazarin, do bëhesh me Karo Klevisin, si do bëhesh vlla? O vlla, unë jam me ti jo prof për vetë, unë nuk bëhem me Klevisin o shumë. Jo të dy o shumë. Jo, re, si ta zgjedhni djali, zgjidh djali. O vlla kanë Po marrë tani, xhirime. e, profesor, ta li me këtë shprehjen apo këtë se duket si italisht e thatë vëlla, nuk më duket si kursosh italisht kjo shprehje. Për zotin Karo Klevis është italisht. Okej, Mbrëm shtëpi. gjë tash. Unë I vlla po nuk kam. fshatarja, na do ta fshatarja. Po Klevis, E, gjë një mo, sekondë. qa bëre, vlla. mo, Po Klevis, ti këtë gjë vlla, duhet të Qa kishe na bëre më, Gala Bogdani. Kela, duhet ishe kundër vend Galës vllai. Të tha një herë Karo, dy herë Karo, tre herë Karo, ti po qeshje. Tani vllai, unë të flas Karo Klevis. Edhe mu më ini Po, e, tru po Karo tale një Klevis. sekonda sa tha në italisht. I bie se tha dhe Sipi, Sipi ka 30 vjet në italian. A, ajo të tha Karissimo. Me Po, vjen. Po po, tani një ndryshe. sekondo, Karo Ta mirë pas- dhe në italisht. Ta pas ka bërë Dashur. shumë me përgëdheli. Je njëri i dashur, një mirë me Po përgëdheli. vlla, ti e pranove, e Nuk kupton është se ashtu më si thoshte thua ti mua. tani, po na fut sherrin. Ore, gjoj sekondo, gjore. Të më thoshte mua, i thosha kujt i thua Karo ti më. Gala. E kupton, si ja pranoj, jo vlla. Është është ai fjalë Karo, Ti ja çfarë? pranove, tani si, si, Karo si, si, Klevisi, ku djalin grande Karo Klevisi. Çfarë është ajo fjalë Karo? Si që ka Karo atë, si që ka Tani kjo jo. Ky është grande Karo Klevisi. Po pra, po si mund t'i thush tjetrit Karo vlla, unë se pranoj. O, çka ky tjetri, çka ky? Po ky e pranoi, Po, bëj ai ti kafe, ka ti- mirë. Po pra, tani çka kom fajë Kishim me po. Inuan, kishim me di, me di. Big Po Karo. me di. Tani s'ke pse grindesh me mua vlla, pse thirri unë o Karo, se s'po të faj kam unë Karo, ta Di, ka po, rënë që po, Follow, po, çuna, follow, follow, follow. Kush na ka follow bën çik follow të gjithë. Karo mio, me çfarë kemi? Me çfarë kemi? O Karo mio, me çfarë kemi Karo mio? Follow. Edhe ky më zgjedh ashina mua shi. Do me thënë, janë të çuna, kanë boni atë- çik follow, Kanë atë lezetin e vet. Boni Ky këtë e follow, përforcoi, i Karo adresë. mio. O Karo mio, koza, Karo- ka mani e di që e ke kërkuar në Vlorë Boni s'ka çik dalë. follow Çfarë këtë ke? çuna, Po mos këtë. e Ore, keni pse për si dole neve, do të Kozaku? bësh Qa jeni meme. këtu, boni follow ke kjo adresë. Kina Azari, E, vlla, si ka dole kufjet e Kozaku, 2001-shit, vlla, të 2009-ës, kufjet e Klevis, 2009-ës. marun xhirimet? Ishe me ato këtu si ishe si tip. Po që- mirë, po ti pse shumë, sy me adresën tjetër? Ja bëj kështu më dëgjon mua ti. Po është Po, ai bllokuar, bobi, valla, nuk e ore, di, po të dëgjoj, s'ecin po të like, s'boshin like do të Po na fare. për fit portë na na E lodhe. lash e pushim. Okej. O, o Karo Klevis, a marove xhirimet komplet? Ha? A ke prap, a ke prap këtë xhirime? Po bë filloj. Se thash ti shethim kokën në bursë që ka po që ka sheth. Pranon ai. O Alex Visha. 5000 Pranon euro. me qeti kokë. Non. 5000 euro? Po qa të shes pika vllai tani unë jam Jo, jo, është lek, o vlla, çfarë po thua? Po Fabi, e mirë, ule çike. Po jo, Okej. është një Nazari ashtu, Nazari familjar është, në vise Ua, glot. E, Karo Klevisi, me këtë do bëj. Nazari është në punë, o të keq janë vllai, çfarë ja dini Nazarin? Po Klevis. Nazari është serioz o bë. Po Ma shkoni Klevis. të më shaka këtu me një tjetër se vi me disa vetë. Kush do mall? Nuk e di vlla, ja ti pyesim. Asnjëri si që ketë na çuna këtu që jemi këtu tani në live. Karo Klevisi. Po bëjmë shaka me një tjetrin që si do qeshni ju, se tani Mirë po karo, bëjmë shumë mirë, ja si mirë bëjmë shumë. karo, mirë. Po Karo. Kurse Nazarin që e zë gjumi me sekonda djallin, si thotë një që Nazarin. Po Karo Klevisi. Nazarin e kam së vllai. Po ç'na gjeti e vlla. Po Klevis aman e do na dëgjosh e vlla. Ore, qa do të gjë, ke një karo mio, tha Gala, po për shaka është, i bje italisht. Me fjalë ti je vetëm Karo i Galës, një sekond, dakor. Ti e përforcon, ko Mirë, do vlla. jo, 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 mirë, në rregull. Po vlla, do të bëj një pyetje. Në qoftë se ti vlla ma qartëson, unë tërhiqem. Je vetëm Karo i Galës. Ore, ta sha ka 30 vjet në Itali, qa na bën koti tani, vlla? Po mirë, o një sekondë vlla, qoftë se je Karo, vetëm për Galën, unë tërhiqem, s'të them me Karo. Jo, Po është ma karo. thosh ti? Dëgjoj mua, nuk më Karo tha si për në se- shqip. për- për Si e Silvin, karo. Më tha karo mio i bje. si- Jo Karo, jo. Mirë, Po vlla, gjoj A që e ka, sekondë. jo ti thua ti, vlla. Ore, të ajo të tha Karo. Tani, je Karo Klevisi vetëm për Galën? Në qoftë se po vlla, unë s'të them me Karo. E ka të Vlla. drejtën vetëm Gala të thoj Karo, e kupton? Po Vlla, mirë, një unë- sekondë, Djali. Një Në sekondë, gjuhën një sekondë. shqipe karo, kuptoj karo këtu. Dali se se jam për gjumër, jam lodh, jam këputur. Çam Ashtu, në rregull, vlla, pi çik birë. Ore dali se ko, po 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 qia. Sa Pi më çik gjeti birë, mua me o ta. vlla, Shko pi ku çik tjetër birë. ku tjetri tani ky, më bëj di kafe pi. O vlla, o vlla, unë nuk thash gjë, thash në gjuhën shqipe. Karo i Galës, jo karo i O vlla, profesorit. unë nuk thash gjë, në gjuhën shqipe kuptoj karo. Ky tani duroi dhe atë shokun e profesorit, unë do flasë Nazari tani kufje gjiu, në kufjet e 2009-ës. Ne ato që rretullon këtu vlla, që kur flet, kur flet më fort duke sikur flet avash, të Po shurdhon. të vis. Ore Klevis, po herë vlla tani. Po mirë e bëjmë Karinjo, Karinjo. E, Karinjo. Vlog. O Klevis, o Klevis, a ke qenë ndonjëherë? O Klevis, Po, a ke pa, qenë o ndonjëherë? djali tjetër, ka pe A ke çka. qenë ndonjëherë në Karpenist të Greqisë? Aha, ka Karinjo, ke qenë ai kapenjet. Në Karpenist të Greqisë, ke qenë ndonjëherë? Të Greqisë. Ku kam qenë ai në Greqi unë? Duhet të shkosh vllai, është super vend, do ta vizitosh. O prof, Klevis si Palikari. Po, o, o, po, o prof, si e lën ndeshjen edhe bëjnë ndeshje me Kozakun, se dhe unë jam suportuesi i Klevisit. Ishte vajtu Kozaku në Çole, nuk i kishte dalë, ky ishte fshehur. Po, Po. ka ka pas në Tiranë, to s'ka pas në vemë shkumqore. O vlla, Ore, u kam ka qenë vajtu Kozaku në Vlorë, si ka dalë. Tallesh ti e vlla. Tallen ju vlla. Po nuk i ke Kam qenë dalë. gjithë, vajta dy ditat. Të si më janë përgjithë si kinez O kështu. Klevis, unë jam sponsori jot. Unë jam sponsori jot me bën si me bën ndeshje me Kozakun. Çfarë sponsori je ti? Sponsor që të financojmë ndeshjen. Po, Di do normal. edhe, di një euro, di. Sa do edhe? Dimi, dimi. Di, e? Po, di. Tani, Karo Klevisi, me kë do bëhesh vlla në lojë? Me mua është Unë jam Klevis, me është. Nazarin. Me Nazarin. Okej, në rregull. Në qoftë se unë Ore, bet, unë as do da, thuash do thuash 10 herë unë jam Karo Klevisi Galës. Jo, ore, jo, çfarë thua ti? Ik, jo. Qysh jo ore vlla? Po, Ishte e, Galën vlla, nga ky ua, muhabet. ty je tjetër me gjithë Fabio Lalën, çfarë bendi? Qysh jo ore vlla? O e jo, morë vlla. Të ka vënë emër tjetër are, e mbaj emrin tjetër, të ka pagëzuar sot a? Qa emri ose ka Karo Karo Klevisi, të ngeci tani. Shenjë të mira, Të vlla, ka nuk do ta ngecur. vizit ku atje. Çuna, komentojni të gjithë Karo Klevisi. Kaloni 10.000 veta te Klevisi, Karo Klevisi në koment gjithë, Karo Klevisi, Karo Klevisi, Karo Klevisi, Karo Klevisi. Ti na bën më Të gjithë. zot djali. Të gjithë çuna, ec aty. Po çuna, na bëni çik follow, na bëni Ore çik follow. talleni jo, me çfarë këtë. do them me Dremondon? Talleni jo Shtypi tjetër, plus, ish tjetër, shtypi po plus. short, që mos dua. Gjithë komentat, gjithë, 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 Një gjithë, kanë gjithë, lirat gjithë, me komentoni, komente. komentoni, komentoni, Po mirë, komentoni. o bro, mos Çuna, thuj, bëni mos çik thuj Karo follow, Klevisi, bëni thuj çik Karinjo, follow, thuj këtë, Karinjo, këtë, Karinjo. Bëjmë 15000 sonte. Do të më bë 15000 sonte. Bravo, çuna, bravo, ec aty. Po Nazar, Nazar. Gjani pini, tërbojeni. A vllai. Nazar su plaqe xhi, po shte me një kufje këtë, po tjetrën kufje. Po se po vuna dhe këtë tjetrën gërthas shumë. O emri. Aha. Jo, s'po flet fare ti, po i qi motra, vetëm po vërtet. Jo, po djali. maj çik kontroll. O, o Fabio, çfarë dënimi t'i japim valla? Çfarë A pra, çfarë po çfarë lisën don i me zoti dënim Çelaj? të vogël, ja, lisën i me të vogël, ja. Çfarë lezi, çfarë dënimi don? Tullac, Qa dënimi? tullac. Qa tullaci e po, qa tullaci? Po qa tullaci është shok? Tullaci, ai Qa tullaci e po, se... Mbaron xhirim. Kapi lekun te muri, si fillim. E si ka gjatë si se ka ka prap të shtëpisë. Po, ka- unë kam, unë besoj se ka harruar si ta kapi. Ta kapi tre herë, Me tre qa herë është ka një komidja, balen. komidja? Ka një balen. Po Ta kapi, jo re, jo. Bëjmë shaka. Ta kapi 5 herë. Okej. Kore, E ka repi. shpjegoj tamam, qa të kapu? Jo, jo, jo këtë temin, o budall, lekun. Të kapë trileqen e mondës? ë? Po, rëpte, ishte ata kisha kap në unë tri leqen e mondës, ja vështi. Ah, Normale. Pa dhe E, trileqen e po, mondës. Klevis, e duam gjithë. Klevis. Po do. Jo një sekond. Ulli çik tap tap po. 1000 euro të qethesh pisht pëllumb. Ulli ca zemra një pikë. shok. Unë i kam flokët e shkurtra, s'ne. Na ulli ca zemra një pikë. Ulla, të lesh vetëm këtë pishtin këtu mbrapa, të qethesh pisht pëllumb. Qa thua ti, vëlla, unë s'kam- Sa to bëçe kam. Unë s'kam ka pas pëllumba, sho, djali. Ose balla box. Bulqiza ato e zote. Ulli ca zemra një pikë shë djema. E na boni gjithë follower. Po ja, qa tem unë e vëlla? Çuna. Po e çuna na jepni na i kështu në në komente, qa dënimi t'i japim vëlla? Qa thot djali, është mirë djali, po ti po loz me mua, se s'di ti qa dënimi t'i japësh. Gjuli. E kam shu më pantera, se më këtu më erdhi. Si Me me shu, si pa shu, prap më të sha, më të më sha njerëzit. Elastik, veza, vandami me elastik. Jo, jo, s'jam për dënime sonde unë, vëlla, më liri atë mua. Jo, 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 jo dënime të lehtë. Na i dënim për të qeshë kështu, na i të lehtë, kështu se. Po pra, Po na prandaj të thash, o vlla, o Klevis, do t'i japim dënimet me fjalë vlla. Po humbe, thuaj, un jam Karo Klevisi 10 Po, herë. po, të bëj meme për gjithë jetën. Mos më. Po mirë, okej, po kap lekun ka muri, si fillim. Po Artur, mirë vlla. Dënimi i lehtë, është Ose simbolik. me Ose me elastik o vlla. Është vap Simbolik. tani, o, kse me gol dyshi ti. Me elastik o Simbolik. Klevis. Simbolim është. O glogo. Dënim simbolik. Ose shkruaj Karo Klevis Po, në be, ballë. po, po, çika, çipsa e jetës kur je me Arushen, je me mua, që se më më më, më ngulën mua këta dy apo. Po i thash vlla. Po, do çika, çipsa e jetës kur ke ngrënë supla që na ndjesin darka vlla. Po nuk nuk lejohet me me karo mio, çfarë? Po i që kufjen Allah, se më je bërë si Shako Hoxha me i kufje atë çipsa. Po gërthisni shumë o vlla, më zgjoni çuni nga gjumi, kështu a keni pa veten ju se gërthisni o vlla? Uli zani, Keni uli me zani. kufje. O Klevis, Zoni. gjoj një sekond, o vlla. Tani ose 100 herë me elastik, ose 20 goditje me tenxhere, Çuna, ulli ca ose zemra të thosh 10 herë Karo Klevisi. Kaq. Me thonë drejtën në profa, jo të gjarja modhe si vitet deri këtu ajo më pëlqen ajo. A është fiks? Për zotë. E po ajo tenxhere e madhe që peti pardi para pardie, është mbush me makarona valla, vetëm po të mbien makarona në kokë. Po futëm gjithë makarona, shiro. Oh, ç'a thua? Po ti haj makaronat pas e bëj dënimin. Ku t'ja, është e madhe, kaq. Mos jam pas Spencerit, 60 kg me gjithë rroba. Po mirë o vlla, ose me elastik, ose Hongër hati i qira, bjerë këtë vise, edhe pse e 60 kg. Shi shi, a thotë, shi djali. Për thonë, i qi, modhe në... U Klevis, po mirë. o. E ma me kur, kur hongëm bashkë aty, aty ke, ke lagja ime, tasje, bab, grosh. U pa ti të ngrëm nesër na kishte marrë uria, ishim gjithë ditën në lëvizje. Kena hongër, i kena Po, qi po. motrë. Po prandaj Po, po qela. them. Gjoj një sekond aty, o vlla. Tani kemi pirë një Red Bull, një kështu po Po çuna na jep ne me ndihmë çfarë dënimi ti jap. Po i polici, çfarë polici bën kisë të njerëzit, po i polici. E kam Një edhe lartë këtë dhe adresë. posh ujë. O Klevis, Fruta andej gjëra. o Klevis, tani Çuna, o vlla, boni se që kemi follow, 2 orë. Se dhe njerëzit tani Po do ku janë me njerëzit vezë, valla, se nuk i ke njerëzit harroje. mirë, me vezë, me Dëgjoj krip, mua ta me të ta themi elastik, një gjë valla se. me Dëgjoj të themi kafe, një gjë unë që ta me ngulitësh në mendje. karo, valla. me qa do? Jo të themi një gjë që ta ngulitësh në mendje, valla, që ta dëgjojnë gjithë. Okej. O Albania. O Albania. Po Unë, ti kush ka nxjerr këtu me bosi gojors? profesori, Pa i ke. Fabio Lala. dhe Nazari dhe Kari që Babalja, Na bosi gojors. pesë që janë më e fort. A i din gjithë publiku, në atë katër të anën. Babalja kthehet në live për 5 Jo ose se 6 temu për ditë. t'i bërë shefin vetë, se po po e din gjithë. Vazhdojmë tani. Reale. Jo ba, ja, ja, din ke, jo ba. Po Kozaku, O struga. Ha? po Kozaku. Nxjerr vllai është adresë tjetër. Kozaku është në port, po është brapa porte. Ah, okay. Ka Tani, topat kur çahen topat e shfryrë. valla. okay. Tani, dënimin Ai që ai që pre biletat atje jashtë. me krip, E, e. 99% po. Me krip, me kafe, me vez, me llastik, me tenxhere. Zgjidh. Ore, dali Me majmun, me gomar. Zgjidhe vetë vllai. Ta bëj këtu gomarin. Po po. Po. Këtu ku jam. Ta be, e po do ta bësh gomar origjinal. Po po gomar origjinal. Po ashtu që tani u qive e motra, po që ku gomar origjinal, unë s'po do të kom si zoologjik, se u qive e motra, Po pisha gomar, unë çkari do isha këtu në Po s'din të ku dëgjon. A, do kisja zgjidh, ja be Po o prof, çfarë është çfarë është ai dënimi polici? Po kisha Polici. gomar, qive rob, na bëre budalla me zorë. Po e pas ka bën një herë policin. O Klevis, çfarë dënimi është ky polici? Po jo jo. Prit o Klevis, do t'jap një dënim vllai s'ta kam dhënë asnjëherë. A, do ta bëjmë. Bre tamam si gomar, do të kari. Jo, jo, jo. Do do afrohem. O Çela, do ta bëjmë kështu vlla. 100 euro dënimin do ta kesh. Do kruash veshin 5 minuta. Ore tani ky qena apo dele e vogël është? Bjeri bythës në shuplak, shirë. Jo, re, jo. Po Klevis, do kruash veshin vlla 5 minuta. 5 minuta. Po, do kruash veshin, s'ka asgjë vlla. I shiu 14 dhe 5 Edhe në fund do na tregosh, edhe në fund do na 5 minuta tregosh. na tregosh gishtin. Edhe jo, në fund do na tregosh kush u kënaq, gishti apo veshi. Apeloj. Shi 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 shi. Shi ore vlla, oke, bëj di kafe ti. Apeloj, Ti po do ti je shoh, me mua apeloj. Nazar. Hap. Apeloj me kruajtje veshi. Ore dale çiko Qa dale. fiton se djali? nuk po Qa lidhet fiton një gjë, djali? vlla. Tani Apeloj. këta janë vlla. të dy vlla, a je me mua ti vlla, je kolegu im ti në lojë. Ore, apeloj, do shoh. Apeloj A me je me kruajtje mua veshi. vlla? Deri në vdekje po. Kujt bëj bio? Si ja mora. Apeloj, Po do merri Klevis. ato kufje të shkërdhej rob, të hiq ato kufje, i par kufje tjera se na lidhe. bu. Apeloj, no vlla. E kemi me kruajtje veshi. Ha, të bëni like e gjithë, like, like, Tuna. like, like, e gjithë, like, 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 Ja veshin e kisha fjalën. Po jo më let vet pa gras. Tani, lojën tjetër do ta kemi do kruash hundën, po 2 minuta hundën. Se nuk mban Hundën, hunda 5 Jo, minuta. ore, vlla, se ja shpif njerëzve çfarë thua. Okej, okej, mirë. Jo me këto dënime se ja shpif njerëzve. vlla. Po mirë, këtë radhë kruaj njërin vesh. Lojën tjetër do kruash veshin tjetër. Po pra, thash Po jo, direkt se më të mallkojnë mua vlla, se thonë njerëzit, o të shifsha rob, am, ne po am, buk ky rob qiri, po po ja bën kështu thotë. Përgjegjësi, Po, po jo se- ata e dino që qa po bën Pa ti. ja, më ç'a është kjo, na i shpif njerëzit. Tani am, njerëzit nuk hajnë bukë në orën 12 natës e Klevis, Po ora ka 12. që anë vlla i meruria. Ç'a ka? A thu? Po mirë, Po qa jo, të vlla, se bën. shife. Mirë, okej, o Klevis, dënimin tjetër o prof, le të bëj këto. Të mor 5 kapsa rrobash, ti ven vesh në hun, edhe edhe këtu në gojë, edhe ti heke me lu, këtu bin kështu, tu i hek një ka një, tu i heke me lu. Okej, dakord. E, Nazar. Sa lek do Po, me të këta do? Tani do s'ni, a kupton, ti hek, jo me dorë, nuk lejo Po ti se heke ti me si dorë, ti ke heke dorë, lu. vlla. I fola lues me këtë vis, për kokë çunit i kam fol lues, se do i flas. Ç'a thua, pa jam budall ti. Ore, Të lere dele çun, bukura je me kapse tu i hek, se s'ni hek dot, ja fus të. Po çuna bëni E, çik mbreti like, e share vogël, dhe po follow ikje, gjithë, valla, gjithë si follow, po gjithë follow, gjithë follow, gjithë follow, gjithë follow, gjithë follow, gjithë follow, çuna I fola goca, gjithë lues, follow. si Ti je me kufjet e Gjithë 2009 follow, vlla. o çuna. O zoti Kle, o zoti Çela, tani kanë maru, ka maru buka vlla, kanë punë tjera populli. Ora 12 e natës. Ka halla tjera. Me ça e, me ça do ça do fitoj këtë visi tani? Jo tani ta bëj me kapsa rrogash, 5 kapsa. Bravo, respekte. Do vija më. Ore ndërro kufje se na shive ma, që në shok, që janë të kufje 2009. Rob janë 2008 që ato. Jo, Jo, fare, me ato djali, kufje na e, fiksoi edhe e, ky Nazario, a vera, I as ka flet vlla, bu lojë me sa këta gjas. dhe vetëm unë, vlla, i. Buni ju Ka tre drejt të Levisi vetëm. këtu e burr. Qa do fitoj djali, do? Qa fitova kufje karite? Qa fitova, mora, da do? Këtë ra- A je këtë këtu rast. apo je në? Ore, mora vesh atë më shok dënimin e shpashëm, e mora vesh. Ati ka drejt me Qa thënë Klevis. fitoj djali, do? Qa Për fitova, dimi do për dënimin, qa? Për 2000 pikë. Qa e dënimi mora. t'i japim tjetrin, o Në çuna, gjuhë, komentoni në gjuhë, pak. po. U dajo ku je, lala? Ore dënimin ja Ka kam dhënë dënimi unë o tjetër. profesor. Po je, Profesor, po ja kam je. dhënë dënimin. Po sa lek do jetë? Okej. Tani, Me Klevis, kapsa rrobash. O Klevis, Nim. Çela, Kapita, qa ke? Kapedan. hapim lojën vlla. Gjatë 5 minutësh lojës do kruash veshin pa ndalim. O o Sa pro, o, re? E 5 minuta e kishim vlla. Do kruash Kush i ka veshin, do mundësi veshin, unë do bëjmë kanë dyshe, gjë, o dyshe, Klevis, Nazari, veshin do shkush- kruash. E kishte këte kufjen e çoj këte. ore Klevis. Klevis do lozim apo jo? Qa vlla? po bëna se i qive e motrën o vlla tani, muhabet. Përdhuno veshin o shok. Po mu lo Ore vesh. profesor, po dale një sekondë o vlla të bëj dënimin o vlla. Ore Klevisa, ke kapse rrobash. Klevis, gjoj sekond vlla. Këtë loj, Ore, gjoj ti sekond. Fabio Lala, qyro ta? No, da, unë, se t'kam kapse rrobash unë. Ore, a ke kapse rrobash, mër burr? O, sa Nuk më ka. të shmund ky Fabio Lala, mua, ta O kemi- Klevis, Për gjoj momentin, më sekond. streson, o vllai, sa më streson. O Klevis, Klevis. O Klevis, gjoj sekond, o vlla. Këtë loj, gjoj sekond. Dënimi do ta bësh gjatë lojës. Kur të hapet loja do filloj dënimi për lojën që humbe. Lojën tjetër vlla, dënimi është do kafshosh gjuhën 3 minuta, e do ta mbash kështu për jashtë. E kupton? Ta mbash gjuhën kafshuar o vlla, 3 minuta. Po më kalu sheni m'ja lëpi gjuhën? Po, çe- Çi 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 çi. Se 3 minuta Po janë qa shumë. kare vlla, se nuk ka ndonjë gjë të keqe re. Kështu si ri, kështu vlla që gjë, kështu si ri. Pari, pari, jalla, ba, që vja se ke një orë, që kur erdhë, Po ba. ç'pun ka, ç'pun ka Po, qenë po, e në i gëzuar vlla, që- ba, vlla, shkoni jo kufje qi, mote, që do ato kufje, vlla. Kufjet në thenishit. Pa do kufje të 2000, 2000. Shumë mirë, o Klevis, apelojnë, o vlla, apelojnë, o Klevis, apelojnë. Ore, po mos ulen të dy mua nga, po na e Ore, ma. po, Apelojnë, ore, fillon me dënimi, çfarë o e keni shok, na apelojnë, shok, fillon ore dënimi, vlla, në na fund e loje, veshtëre. po profe, na loje. Hë. Po qa do fitoj ky është, qa do qa kolli? 100 euro. Si Na si 50 bën euro vlla, secili. Po hapa, shpjegohemi vlla. Po, Si bën, tan si si bën si viktim, si kur në gjithë leshtë e Këtë loj karë. tani Nazar, gjatë gjithë 5 minutë do A, kruaj çfarë veshin. të Do valla. va marrë gjë, vlla, do vetë vi dënimin. Po, Halte, fillo marrë kruaj veshin djali. A ta kryem vetë Klevisi vlla. Jo, jo, do ta kruaj Klevisi vlla. O vlla, un kam frikë me gjuhë jashtë se po kalon monda rëp shtëpinë. e. Nuk e di. Ha, Lojën fut. tjetër e ke 3 minuta do kafshosh gjuhën, ta mbash gjuhën jashtë e ta kesh të kafshuar. Shi Europë, edhe do i thon dy dënime, edhe të nxjerrësh gjuhën jashtë dhe ta kafshosh. Do me thon, po po gjua varikarin unë jam. S'ka problem. Po se ka Po ashtu fshati- qëndron po, jashtë, po, se nuk rrit mos e kafshove, o vlla. E do ikim leshkari mos e për kafshove. 100 euro. Këto mi. Ore Klevis hape lojën se na plak, o burr, qa qenke ti kshu e vlla. Hap, hap. Hap e Klevisi do i rrafë këtë radhë, se kam Ti shok. profesori unë të kesh na një kështu na do pjastrat që t'ja shtrish mirë mjekën vëlla. Na çmend jo, Fabio Lala, Të kesh një biznesmen. Hape lo. Hape lojën. E, fillo bëj dënimin. Jo, jo, fillo dënimin, fillo dënimin, vaj dënimin. Vaj dënimin, ore. Fut Vaj gishtin, dënimin, ore, o fut Klevis, vaj gishtin. dënimin. o. Dënimin, o Klevis, dënimin, ore. Tap, tap. Fut gishtin, fut gishtin. Ashtu, bravo. mos ndalo. Futë mirë, futë mirë, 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 mirë. Gjashta. Ore, ik tani ti se s'jam. Mos ndalo, o Klevis, mos ndalo, o Klevis, mos ndalo, bëj dënimin, Klevis. Bravo, bravo. Bëj dënimin, mos ndalo, ore. Bravo, bravo. Futuni çik dorë. Kur të lodhesh, fut gishtin tjetër. Për 3 për 5. Mos ndalo, kruaj ashtu. Puna tek goditje për 3. Kur të lodhesh, fut gishtin tjetër. Bëjë njëri goditje. Mos Ore, ndalo, futë gishtin mos ndalo, mirë se ashtu mos s'na ndalo. lezet. Ore, tani ke Fabio Lala, ani rat. Mos ndalo, jepi. Bëjë njëri goditje, ua vera. Mos ndalo, ashtu. Bëjë njëri goditje. ma. Fut tjetrin, Tek tani, fut gift për tjetrin. dy çuna, tek gift për dy, Fut tek gishtin gift për dy. tjetër. Bëjë më njëri goditje. Ups, bravo Shqipe. E, pse të Jo çuna. E, te, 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 te. U, 10000 pikë ka fitu o çuna. Hajt fitojmë lojën rreth të përqes llapën jashtë. Bravo, bravo. A di çfarë ti tham unë kur të nxjerrë llapën jashtë, dhe ne llaf pa i Unë e tham. kam jashtë kishin apo nesër. Ba e kishti brenda ore. Bueno. Po, po, mos e qa karin. O çuna, po Ore, fitova tu e këtë kishti lojë. vesh o Klevis. O çuna, po Po, fitova profesor. këtë lojë kur të nxjerrë llapën jashtë dhe tham. Futen vesh, vlla. Ajo llapa e Klevisit pas ka lëpi dhe byth. S'di tham, s'di laj gjë pa. Futen kishti në vesh, futen vesh. Dashmeni për zot. Profesor, të bëj një pyetje. Jepi djali, jepi. Të dëgjona kjo këtë, unë vetëm këtë gjë. Po. Mondo kur e shi, e shi dhe pi dhe mbyth apo? Vlla, jepi veshit, vlla, jepi veshit. Ore, më kthej përgjigje vlla. Jepi veshit, jepi veshit. Fabio Lala, Jepi veshit djali, jepi ma veshit. dëgjon Fabio Lala. Ha. Jepi veshit, katër veta çuna, katër veta, katër veta, katër veta. O Fabio, foli loj, s'kam vlla o burr. Foli O çuna, loj. o çuna, o çuna, o çuna, her tre, her tre, her di. Her di o çuna, her di, or Dorez, kush ka dorez, o çuna, kush ka dorez, kush O ka çuna, dorez, kemi në her di, o sekond çuna. 30, Kush ka dorez, sekond 30. O çuna ka O hik shumë Klevis, pikë fute përpara. kishin në për vesh, o zotin. vlla. Fute Ore, ja, kishin po në jam vesh. valla. Ore di. Fute në vesh, o shok. Ore. Fute në vesh, ja, mami, që qa mo, fute në vesh, o vlla. Gjithë maçë. Ore, fute në vesh. O, s'po dëgjoj, shok edhe me këtë gjë. Fute në vesh mirë, o vlla, fute këtu, në vesh. Qa ke dio, Nazar? Ulli dorez them o Fute shok. në vesh, o shok. Edhe E, po, pak, fute në edhe vesh. pak, edhe pak, o çuna, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Fute në vesh, o shok. Dorez, O çuna, o çuna, dorez, dorez, ore, dorez, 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 o çuna, dorez, shqip pikë, o çuna. dorez, dorez, Ndorez, ndorez, ndorez.